Erdha be këtë te ky dusti e maturat, jashtë i pas kanë dalë. Oj, diasporë, ju se ka mërë. Po thot rujë se erë kamermoni. O, ba blok. Shaj ti qitë motorat jashtë kështu. Ja, a dalë më rrezet se shumë i bardh, a dalë në dilli pak me marrë. Shtu po shkën bon grill, po më doku ti po s'ka me ti nyra. Se i kot kalu me mërë ky herë kështu? S'ka shumë. Okej. Ja. Qa bone ti? Valloj qebe sot pushim, thash hajt dola. A dole pak a? Këtë kanë më më shkru në komente, jo, se ke marrë krank. Po pushim e kam. Po. Jo, valla. Po jo, sot pushim, busat kanë pushim sot. A po më ta shtim qëtë motor në vend. Se krejt bira më konë mo, krejt tjerët, kë pa ndrusën e shpecive, kë pa motor. A më një një gjësore, është sa ta rokin vend. Pse vit gjysure është puna? Është me shtin vend, tash. Ah, okej. Ani, apo ma leon e ta muntoj. E ki të sigur që s'ka më dhezë kur. Garant këtë ripën për bora, ja qëtë. O, zot. E sha kemi bo këtina? Ti koni? Qëtini si mirën që tu që për rrjedh. Po mos je që e lak nena. E poshtë që edhe rrypin e ka nevoj me ndru. E që e la dhe pa rryp. Edhe E pas ke pas ma let m'ja qitë motorin to, okej. Masa ne e kuptova, se nështë ma let i shkon, po masa ne e kuptova që du na me ndru edhe rrypin. Okej. E shka këtina i t'janë ndru lamellën, a? A, i fort je vallai. Pse? Po, a është lamella e qëtina? Ajo a Fordit është, që Fordi jashtë është edhe aton pak këtë. Po edhe këtë du të me pos lamell, po edhe. Edhe aton kum që jashtë pa me njash. Edhe këtë duhet me pas lamell, po këtë duhet me pas mrena. Për një me, a? Mrena në vaj. Aha. A s'është manuel kë, a? Yes, është manuel. Aha, okej. A u lodhë, alla ile? Jo, be, po Nga veç pak, si ta shoh derën qel. Edhe qështu a beden, me këtë vullnetin që të punu e di që on të shku dita mirë. O, kur ko dilli, kur o moti i mirë, e kum pas një shef ma herë të ke, kur o moti i mirë të ke, me punu gratis. Kur vike shi, thesha, mi shkru 2 ditë se, të ke le ma mi për. Nga veç pak, kur që që ky tikoni thot punët, këtë punu të jemi gratis, pro. Po që dihet, mas dite janë njës shi, Okej. Hajde, a peshtimi pro qatë motor mrena po të nimoj. Po, vishta hejti këtu. A s'penal hiqa? Ja, penolum. Se me bo me po këta farë sherë e bajone. Okej. Ani pro, hajde vazhdujmë. Hajde.